Good morning, my dear pupils of fifth grade. Welcome at today's lesson. So you should open your books on page 64 to follow the video and the explanation of the new lesson for today. So we enter today on lesson 7, titled Special Food. The 18th exercise says, listen and repeat. Listen and repeat. Let's listen it carefully. I'll send it also with an audio. Okay. I'll send the audio to you. In fact, today we're going to talk about baked potatoes. Okay, the situation of learning of today is baked potatoes. We're going to bake potatoes by ourselves. Ingredients, says here. Ingredients in prasutu të mësojë mësë situata të nëzërin përsot është të pjekim patate. Patatet e pjekura. Baked potatoes by Liam. E kemi këtu. Ingredients për bërësit for 5 people për 5 njerës. 5 potatoes, butter, grated cheese and salt and pepper. Pra, kush janë përbërësit që na duhen për 5 persona? Janë 5 patate, gjalp, butter, gjalp, grated cheese, djath i gërmuar, pra ose i grir, salt and pepper, pra krip dhe piper. To make baked potatoes, first wash and dry the potatoes. Then, make holes in the skin with the fork and put the potatoes in the oven. Next, bake the potatoes for 60 minutes. When they are ready, take the potatoes out and cut them in half. Finally, put some butter on the potatoes and grate some cheese over them. Add some salt and pepper. Okay? Pra thot, to make baked potatoes, për të bërë patate të pjekura, first, wash and dry the potatoes. Si fillim I lajmë dhe I thajmë patatet. Dry do të thotë tha. Tharje, pra I thanë, I fshinë me diçka ose thjesht I thanë. Then, më pas, make holes on the skins with the fork. Bëjmë gropa të vogla, thotë, tek lëkura e patates në anë të një piruni. Pra me piru e shpojmë lëkurën e patates. And put the potatoes in the oven. Dhe I vendosim patatet thot në fur. Oven I thon furës. Next, bake the potatoes for 60 minutes. Më pas I pjekim patatet për 60 minuta. When they are ready, kur ato të jenë gati, take the potatoes out. I nxjerrim patatet jashtë and cut them in half. Dhe I presim për gjysmë, në mes pra. Finally, më në fund, put some butter on the potatoes, vendosim pak gjalp brënda patateve, and grate some cheese over them dhe grim pak djath brënda në to. And add some salt and pepper, shtojmë pak krip dhe pi per. Okay, këtë të valedzoni, fjallë të reja do t'ja kalim sësja me foto, më pas, on the next exercise, we have read and choose. Lezo dhe zgjith. Can you slice some onions for me? What does it mean, can you slice? Can you slice some onions? A mundesh të më bësh feta-feta disa qep? No problem, apo their onions? Kush është përgjigja e duhur për këta? Normalisht përgjigja është no problem. Po, pa problem, mund ta bëj. The second one. Can I have some mayonnaise, please? I am in the kitchen, apo here you are? A mund me japësh pak mayonnaise të lutem? Unë jam në kuzhinë apo ja tek e ke? Kush është përgjigja e sasit pas jush? Pra normalisht është B-ja. Here you are. The third one. How much butter do we need? Sa shumë gjalp na duhet? Themi a few apo not much? Si thamë, a few e përdorni me emrat e numërueshëm. Butter në rastin konkret është një emër I panumërueshëm gjalpi, kështu që nuk mund të përdorim absolutisht a few, por themi not much. Jo shumë. Then, shall we have chicken for dinner? A do të ham pull për darë? No, it's a stick. Apo no, let's have a stick. Si duhet? Jo, është një biftek ose një cop mishi? Apo jo, du të kemi mish? Përgjigja është bëja e sakta. Good. Let's pass on the next exercise.
Lesson 7. Talk with your friend. Then write how you make your favorite special food. Oh, kemi dhe të portofoli. Fol me shokon dhe shoqen. Në rastin konkret, ju do flisni me fletën ku do shkruani detyrën. Atëherë, më pas thot, shkruani në një fletë si I përgatisni ju ushqimin tuaj të preferuar. Normalisht do t'ju duhet pak ndihmë, mendojeni dhe për çdo paqartësi dhe ndihmës që do ju duhet, më shkruani. Then we have lesson 8, let's sing. Ne kemi mësimin 8 më pas. Ushtrimi 20 është let's sing, le të këndojmë. Here you have a song about potato. 1 potato, 2 potatoes, 4 potatoes, 6. Peel them, slice them, ready for some chips. E këndova unë sipas versionit tim, ndërkohë që tek audio ju do ta dëgjoni akoma dhe më mirë këngën e bukur që keni këtu dhe do mundoheni ta mësoni. Okay, I'll send the audio to you in the group, in the Viber group, so you're going to learn it very well with the melody also. If you have any new word which you don't know the meaning of it, ask me and I'll send it to you. Okay, this is all for today. I hope you pass a good time and have a nice day. Goodbye.